Të dashur ushtar, efektiv të forcave të armatosura, ish ushtarak, veteran, familjar të dëshmorëve. Miqe të ftuar. Rjetësimi bazës ajrore të Kuqovës shënon një kapitull të ri në historinë e mbrojtjes dhe sigurisë së vendit tonë e të rajonit gjithashtu. Kjo bazë është rezultati bashkëpunimit, solidaritetit, bashkërendimit dhe koordinimit midis aleatëve dhe vëmendjes që Shqipëria i kushton sigurisë dhe mbrojtjes. Nga kjo bazë, ne së bashku dërgojmë mesazhin e fuqishëm të paqes dhe dëshmojmë se NATO është e vendosur të mbrojë lirinë dhe sigurinë e aleatëve, duke garantuar mbrojtje kolektive. I shprehë mirënjohjen të gjitha aleatëve tanë në NATO, veçanërisht partnerit tonë strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës, për mbështetjen e paçmuar që i kanë dhënë Shqipërisë në rrugtimin euroatlantik. Detyrimet që rrjedhin nga antarësimi në NATO dhe nga procesi antarësimit në Bashkimin Evropian janë natyrshëm edhe interesat strategjike të Shqipërisë. Baza ajrore taktike e NATO-s e ngritur në Kuqovë, ku historia takohet me modernën, simbolizon një ur ku e shkuara dhe e tashme bashkohen për të siguruar një të ardhme më të sigurt. Ky zhvillim nuk është vetëm një arritje ushtarak, është simbol i qartë i angazhimit ton për të mbrojtur vendin dhe parimet e vlerat demokratike që ne, si aleatë të NATO-s, ndajmë së bashku. Shqipëria dhe Kuqova nuk u zgjodhën rastësisht. Kjo dëshmon vlerësimin dhe besimin që aleatët tanë kanë ke Shqipëria, si një partnere e denjë dhe e përkushtuar. NATO, në përmjet këti investimi, tregon se Shqipëria ka një rëndësi strategjike për aleancën. Është një investim për të forcuar kapacitetet, planet, burimet dhe infrastrukturën e aleancës. Për Shqipërinë dhe forcat tona të armatosura, një investim strategjik në fushën e sigurisë dhe të mbrojtjes, shumë i nevojshëm dhe i mirëpritur ndër vite. Ky investim merë një rëndësi të veçantë sidomos në kushtet kur siguria në hapësirën euroatlantike është e rrezikuar. Agresioni i pa provokuar i Rusisë ndaj Ukrainës, situata në lindjen e mesme dhe në rajonet të tjera, terrorizmi si dhe kërcënimet të tjera përbëjnë sfida për interesat dhe vlerat që përfaqëson bashkësia euroatlantike. Konfrontimet politike ushtarake rrezikojnë të përshkallëzohen dhe të përhapen. Dhe kjo u pa më së miri shtatorin e kaluar në sulmin terrorist të Banjskës në Kosovë. Ai sulm tregoi se sa e brisht është siguria në rajonin tonë dhe dëshmoi se ka ende aktorë lokal të cilët mundohen ta projektojnë të ardhmen nëpërmjet një të kaluare e cila nuk duhet të kthehet më. Në këtë situatë sigurie globale të paqëndrueshme, ne duhet jemi gjithmonë të gatshëm për të mbrojtur veten dhe për të kontribuar në aleancë për garantimin e paqes, sigurisë dhe stabilitetit. Ndaj, baza e Kuqovës ka një mision mbrojtës dhe shkurajues, një qendër e rëndësishme për operacionet e NATO-s për të përballuar kërcënimet e sotshme dhe të nesërme. Shqipëria do të vijojë të luajë rolin e saj konstruktiv në rajon e më gjerë. Rritja e buxhetit për mbrojtjen, modernizimi i forcave tona të armatosura, rritja e kapaciteteve mbrojtëse, si dhe fuqizimi kapaciteteve njerëzore, janë domosdoshmëri. Unë mbështes çdo nismë që qeveria ka ndërmarrë për mbështetjen sociale të personelit të forcave të armatosura. Sepse të jesh pjesë e forcave të armatosura nuk është vetëm një profesion, është krenari kombëtare. I shërben atdeut dhe kazës së lartë të paqes dhe të sigurisë. Të nderuar të pranishëm, NATO feston këtë vit 75 vjetorin e krijimit dhe Shqipëria 15 vjetorin e antarësimit. Nuk ka më mirë që këta përvjetor të festohen me investimet të tila kaq të rëndësishme. Kjo bazë, si dhe angazhimi ynë në NATO, është investim në mbrojtjen e vendit tonë, është investim në të ardhmen e fëmijëve tanë dhe të brezave që do të vinë pas nesh, është dëshmi e përkushtimit tonë për të punuar së bashku me aleatët për të ndërtuar një botë më të sigurt për të gjithë. Ta gëzojmë bazën ajrore taktike të Kuqovës, punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit.